Teuta për parë të rinj, e cila kryeson dhe kampionatin aktual të kësaj grup moshe, është ndalur në fushën e saj nga Tirana me një barazim 3-3. Teuta e drejtuar nga Shpend Marku nuk mori më shumë si një pikë për Ball Tiranës, ndeshje që me rastet e krijuara mund dhe duhet ta kishte fituar Teuta. Gjithsesi, Teuta ndonë se kalon 2 pikë në fushën e saj, vazhdon ta kryesoje vetë me kampionatin tashmë në kuotën e 67 pikëve, e ndjekur nga Shkëndija e Tiranës. Për trajnerin e Teutës, Shpend Marku, në javët e mbetura sfidat vijnë dhe vështirësohen dhe betejë për titull mbetet e hapur. Ndeshjet situar funi vjen gjithmonë më i fortë, lojtar dëmtuar kemi shumë, 4-5 lojtar dëmtuar. Çon të mundon fati që u barazon fund, vjen edhe nga lodhja funi kampionatit. Megjithatë, ne do vazhdojmë prapë të luftojmë fort në Korçë, ta mbyllim vend parë. Pastaj do janë ndeshjet e play-offit, bëhen janë të forta. Janë ndeshje shumë të forta. Gjithë ekipet aty janë. Ekipet të forta shumë nga në sajt luftës, të sa gjithë gjatë gjithë vitit, sakrificë, themi që do t'i dalim. Ndërkohë të rinj Dursak janë mundur 4-3 nga bashkëmoshatarët e tyre nga kryeqyteti. Me këtë humbje Teuta ka komplikuar disi pozitën e saj në klasifikim, në objektivin e saj renditjen mes 4 skuadrave më të mira të kampionatit. Ndërkohë fitoria i vlen së tepërmi Tiranës, e cila renditet në shkallët e ulta të klasifikimit. Kampionatin e kësaj grup moshe kryeson Shkëndija e Tiranës.